Qartë, po, a janë gati, ne kemi diskutuar që në krye të herës 20% do duhet të përfshihet një pjesë e konsiderueshme e popullsisë serbe në këto 4 komuna që të nënshkruhet peticioni. Jo, pa popullatën serbe dhe realisht pa Beogradin nuk bëhet kjo, sepse ne e dim që popullata serbe në veri është krejtësisht e instrumentalizuar nga Beogradi dhe pa një marrëveshje kështu makro ku do të përfshihen edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës edhe BE-ja, Kosova, Serbia, pra nuk mund të ketë një deeskalim në veri edhe zgjedhje të reja në veri. Por në anën tjetër Në anën tjetër, pikërisht unë këtë do t'ju pyesja, ka nisur sanksionet si në nivel politik, ashtu edhe ekonomik për Kosovën. As këto sanksione nuk po bëjnë të reflektojë qeveria që drejton zoti Kurti? Jo, zoti Kurti e thash që e ka zhvendos në nivel të moralit. Në nivelin e moralit Kosova ka drejt, mirë po niveli moralizues nuk bën punë asë në Bruxelles, asë në Washington, sepse aty është një politik e ashpër, e interesave të ndryshme dhe aty duhet që të fitohet beteja, jo me analiza etike, kush ka drejt dhe kush nuk ka drejt. Por kjo kryeministri Kurti ka bërë të qartë që nuk i bëjnë përshtypje këto sanksione, këto masa, dje ishte, pra, po tenton që ta rikthej një lloj normaliteti në punë, dje e përroj një pjesë të rrugës këtu Podojev Mitrovic dhe tha që ne do të vazhdojmë punën edhe përkundër masave, edhe përkundër sanksioneve, pra nuk ka indikacione që zoti Kurti edhe përkundër dëmit që tashmë sepse janë qindra miliona nga fondet ndryshme, projektet ndryshme, fusha drejtësisë është shumë e varur nga fondet ndërkombëtare organizatore. Janë instrumente para aderimi për shtetet që synojnë bëjnë pjesë e bashkimit evropian dhe janë njësër sektorës që mbështeten financiarisht. Edhe Shqipëria ka qenë ato rrugtim me instrumentat vijonende në fakt me fondet e IPART vazhdimisht, me IPART 3 jemi aktualisht. Si po komentohet në nivel ekspertësh Kafexhiu nisja e sankcioneve ndaj Kosovës, aplikimi i sankcioneve? Padyshim, sankcionet gjithmonë janë të rrezikshme, pavarësisht vlerës së tyre aktuale dhe se sa do të pasojnë qytetarët. Megjithatë, tek ta të fundit po llogaritë zoti Kurti. Pra sankcionet realisht nisja e tyre është fakt që i keq, që duhet përballuar, sepse ne me këtë ekonomi të brishtë që kemi aktualisht. Arnja sankcioneve do të thotë shumë për neve. Andaj, heqja e tyre e sa më shpejt që është e mundshme, do të ishte e mirë së ardhmja. Megjithatë, e tha zoti Maziri, Kurti nuk e ka ndërmendur të tërheqet. Këtu është problemi. Pra, në njërën anë, ai po e diskuton që e vetë një forme tërheqjes është arestimi kriminelve, pas ta e zgjede, sepse për zgjede janë pajtuar me voqishin. Në anën tjetër, sankcionet, pra, vizita të polshe, dërprejre e grupeve punuese të stabilizim asocimit dhe ato të tjerët, janë dëme në base që mund të zgjasin për pak, sepse herë të ku kjo që është i do të bëllet, mund të zgjasin për pak, me që dhe të pohumbim. Por, këtu është problemi edhe pak të opozita, pra, zoti Kurti për shvizohen rastin që ka dhe fundet të tjera, ka marveshin dhe kontare që aktualisht janë të blokuara në kuvent shkapu i opozitës, dhe zoti Kurti pohel kritika mbi ta. Dërsa në anën tjetër, është fakt që ka paralajmëruar edhe rritje të kësi, të sankcione. Pra, mes reshtave, a i ka thënë që sankcionet mund të shtohen në vimësi. Dhe kjo deklarat, pra, fakti që a i po paralajmëron rritjen e sankcione, duke mos thëmë që do të merë ose jo masa, tregon qarë që a i mund të tërhiqet, pavarësisht kërkesave e sankcioneve. Dhe cila do të ishte zgjidhja, cili do të ishte skenari më i mirë për shtensionimin e situatës, zoti Muaxhiri? Pra, e kemi diskutuar prej kohësh, por vijojmë të shohim një qëndrim të palëkundur të zotit Kurti për kundër kërkesave që vinë nga Bashkimi Evropian dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës. As me sankcionet nuk u lëkund, nuk u tërhoq nga qëndrimi i tij. Po thjesht nuk është krejtësisht e kuptueshme ideja e kryeministrit Kurti se ku do të përfundoj. Pra, si do të përfundoj? Unë mendoj që asaj vetë plotësisht nuk e ka... Ju mendoni se nuk ka një skenar, një ide të qartë, zoti Kurti, për atë që ka pritet të vi më tej?
Po tash ne mund të supozojmë se ai e ka një ide që ta kapitalizoj këtë entuziazëm populist edhe të dalë sikur kështu një mbrojtës i shtetit Kosovës i cili edhe sakrifikon ndoshta edhe vetën politike në mënyrë që t'i mbrojë interesat e Kosovës, ta mbrojë veriun, sovranitetin e kështu me radhë, që janë kështu fjali që është një retorik boshe. Por as zoti Kurti nuk e di se deri ku mund të shkojë pezmi edhe refuzimi amerikano-evropian. Pra ne e njohim Shtetet e Bashkuara të Amerikës e dinë që mund të jenë shumë të ashpra ndaj kundërshtarëve politik, edhe në momentin kur dikush bëhet pengesë për planet e tyre gjeostrategjike, gjeopolitike, atëherë edhe dinë të ndëshkojnë edhe vendet që janë të pakrahasueshme me Kosovën, si në aspektin ekonomik, si në aspektin ushtarak, e kështu me radhë. Kështu që gjëja fundi që ju është dashur Kosovës ka qenë që të shëndrohet në pengesë për planet gjeostrategjike të Shtetit të Bashkuar të Amerikës dhe të BE-s për përfundimin e dialogut për arritjen e një lloj paqe të brisht mes Kosovës dhe Serbisë, për kalimin në një kapitull tjetër historik, dhe pengesat janë pritur nga Serbia, jo nga Kosova, kështu që kjo është një befasi e madhe, por unë nuk mendoj që do të jetë aspak mirë për të ardhmen politike të kryeministit Kurti, sepse votat në Kosovë, politika brendshme varet shumë nga politika jashtme. Pra, një lider i cili ka probleme të mëdha me bashkësinë ndërkombëtare, veçanërisht me amerikanët, nuk mund të ketë absolutisht një qeverisje të suksesshme, edhe herët apo vonë edhe elektorati do të gjykojë në këtë mënyrë. Pra, nuk mendoj që është një rrugë e mirë cilën e ka zgjedhur kryeministri Kurti. Gjëja më e mirë do të ishte që ai të thrisnte mendjes dhe ta gjente guximin, vullnetin që ta bënte një kthesë pozitive për të mirën e tij, për të mirën e qytetarëve të Kosovës. Qartë, dhe mendoni se mund të ndikojë në këtë kthesë edhe presidenti Osmani, të paktën deri tani është bërë me dije që kjo e fundit do të takohet me kryeministin Rama, ndërkohë që ky nga ana e tij ka pasur disa iniciativa për zgjidhjen e situatës së tensionuar në veri, propozimi një drafti, nga ana tjetër edhe i zhvillimit mbajtjes së një konference ndërkombëtare. Po për mua, për kafezim. Për ju, zoti Muaxhiri. Okej. Okay. Jo, unë, zonja presidenti Osmani nuk ka kushtet real politik, pra ajo është presidente, mirë po vetë fakti që ka ardhë bashkë me Lëvizjen e Vendosje me atë fitoren e madhe ku krye protagonisti ishte kryeministri Kurti, pra ja dopson fuqinë e saj, pushtetin e saj, edhe nuk mendoj që ajo kokë më vete mund të marrë ndonjë vendim i cili mund të jetë kundër kryeministit Kurti, sepse edhe ajo kalkulon tazam për të ardhmen e saj. Nëse hyjnë në një konflikt me kryeministin Kurti, atëherë do të ketë pothuajse të pamundshme edhe ardhmërinë e saj, pasi do të rrezikohet shumë veçanërisht edhe ndonjë mandat. Pra ideja është thënë kjo, interesi personal prevaron mbi atë të Kosovës. E vërtet, plotësisht. Zoti Muaxhiri, zoti Kafexhiu, faleminderit që ishit me Zona Zero. Ne do të shkojmë në një hapësirë të shkurtër publicitare. Vioni të qëndroni me ne.